se pa shkuar tek peshqit e mëdhej kësaj afere, gjithçka do të mbetet një farsë. Parat e kujt po pastronte ministri i Ramës që është arrestuar sot? Sot është dita kur Lefter Koka është arrestuar, që Edi Rama, Angela Gaci, Damian Gjiknuri, Arben Ametaj, së bashku me Klodian Mërtirin, Erion Veliajn dhe kryetarët e dy bashkive tjera, të thriten dhe të merren urgjentisht sipas ligjit, të procedohen sipas ligjit, sepse pa ta, Lefter Koka sigurisht që nuk do të arrinte dot të kryente këtë vepër monstruoze dhe këtë krim të rënd mbi xhepat e shqiptarëve.